Se di, më duket edhe kohë e largët në fakt. Sa vite kanë kaluar? Që nga mosha 12, këtu jemi në 2002-shin. Në 2002-shin, kështu që i thonë 15 vjet. Një kohë e gjatë për të kuptuar që vazhdimësia ime do të ishte skena. Dhe fati e donë të kështu, unë e doja të ishte kështu, më vjen mirë për këtë. Kështu që kjo është një kujtim i bukur, çfarë është muzika për ty? Nuk ka qenë asnjëherë pjesë plotësuese, edhe pse gjatë rrugës më desh që ta konsideroja të tillë. Ndoshta un kam bërë një zgjedhje të tillë, edhe koha e ka sjell, por kjo nuk do të thotë që muzika nuk përbën një pjesë shumë të rëndësishme për mua. Unë që fëmijë kam dashur që të këndoj, të merrem me të. Dhe rruga që zgjodha pastaj, profesioni im më ka fokusuar shumë dhe më merr një pjesë të madhe të kohës. Megjithatë, her pas here unë jam e pranishme në muzikë si për të pickuar ndjesitë e njerëzve dhe të mia së pari. Ndërkohë ke realizuar tre këngë, të cilat të kanë bërë të njohur edhe si në profilin e këngëtares, ne i kemi këtu, ja tek i shohim. Janë tre këngë të tua të ardhura ndër vite apo jo? Cila është mes këtyre të trejave e preferuara jote? Unë ditë them që e preferuara e njerëzve është kjo. Kjo që po shohim tani. Edhe për mua nuk mund t'i ndaj, kanë të dyja shumë emocion. Është ky zhanri i preferuar? Balada? Mbase po. Unë jam natyrë melankolike, por nuk mund të them që është kjo sepse po ta lidh me rolet, unë edhe në komedi ndihem shumë mirë, kështu që edhe në këngët me ritëm ndihem po aq. Nuk është, jam shumë mikse, edhe pse më është dashur që të shfaqem në muzikë jo plotësisht, për efekt të kohës. E ke në plan të shfaqesh plotësisht? E kam. Që do të thonë si imagjinon veten tënde kështu të shpërthyer totalisht në muzikë? Se di, nuk e di, po Një kontrast, një gjë ndryshe nga ajo që është shfaqur deri tani. Një muzikë me ritëm, me kërcim? Po, them që po, meqense mua më pëlqen të kërcej dhe këtë e tregova edhe me Renato në Dance With Me, ku fituam, them që është kërcimi më ka shoqëruar gjithmonë dhe do vazhdoj të më shoqëroj. Kështu që unë kam dëshirë që ta bëj gjithmonë pjesë të performancave të mia. Edhe në teatr ka ndodhur me një pjesë të roleve që e kam kombinuar dhe më ka shijuar shumë. E zgjedh vetë kompozitorin apo janë kanë qenë kompozitorë që të kanë kërkuar ty? Unë bashkëpunoj me Stinën, që është një bashkëpunim shumë i vjetër që prej këngës. Të gjitha këngët ai ti ka bërë? Po, ai është kompozitori, kështu që unë mendoj ashtu si kurse në çdo relat pune, është mirë që aji që kryon për ty, ose aji në rastin tjetër regjizori që të zgjedh ty, është mirë që të njoj profilin dhe karakterin tënd. Kështu që edhe në muzikë, prandaj jam përqëndruar në një mëndje kryuese. Po, me që e ti e përmënde, tek Dance With Me dhe keni fituar, apo jo, me Renato me Kollin keni që në qift, ne i kemi dhe këto momente, ja, është një fragment nga kërcime tuaja, nga performanca tuaja. Keni fituar vendin e parë, domethënë që jeni paraqitur shumë mirë. Ky ka qenë si e kujton si kjo një padijesh shumë e vështirë. Kërcimin çiftit me Renaton. Shumë mirë, madje para pak ditësh ne jemi takuar, kishim muaj pa u takuar, kishim folur shpesh në telefon me atë gjuhën tonë, se Renato është një djalë i mrekullueshëm dhe me shumë humor, edhe që e ka shfaqur edhe tek Dance-i. Unë kam një mik shumë të mirë, e kam shumë gjan. Dhe ai e ka bërë këtë eksperiencë shumë të bukur. Do më thënë fakti që ne komunikonim aq mirë dhe ishim shok shumë të mirë e bëri përvojën edhe më të bukur. Pa dyshim që ndikojnë të gjitha, ndikojnë koreografit që na besoi Albinako, gjithë fryma e përgjithshme e juristë, e stafit edhe e organizatorëve që diçka të dali mirë dhe të lërë mbresa të mira. Edhe për të mbetur një kujtim i bukur nga kjo eksperiencë.